Unë jam Kledi Qadha, jam 24 vjeç, jetoj në Durrës. Në momentin që ndodhi tërmeti, unë isha në hotelin tim të Villa Palma. Ndodhi që gjithë ne e dim. Moment që rashtë dhe e kuptova që isha mirë, që ndihesha mirë, patë një shpresë në veten time që do e dalë. U afrunë dhe ekipet e zërfikse të Durrësit, më shqiptare, u e di kush ishin, faktikisht, që arritëm pasaj më bashkë me miqtë e mi të në gjonë në zëri, që unë nisë puna parë përkisht, që e falenderoj me gjithë shpirt. Më pas erdi ekipi grek dhe zërfikse grek nga Janina, që ishin të mrekullueshëm. Ato bënë edhe që nuk e besoja kur që mund dile nga aty, do më thonë, pa ato. U munduan, u munduan gjatë, më pas e mërëve që ishte 21 orë që ishte në dojnë rënoja, dhe për gjitha këto, mbas gjitha këtyre, ishte edhe kuraja dhe guximi që më dha doktori, që arrita që t'ja dalë, sepse në një moment mendova se i humba pak shpresat. Dhe gjithë kohës që unë qëndroja dhe në momentin e hapjes të tunelit që t'vinin dhe unë, isha në komunikim të vazhdueshëm me doktorin dhe me pjesën tjetër të njerëzve jashtë. Dhe kjo ishte një nga arsyet më kryesore që unë jam këtu ku jam sot me ju. Gjëja e parë që doja të bëja ishte takoja gjithë ekipin shpëtues grek, sepse ishin ato që më shpëtuan, dhe tentativa e parë ishte të bëja jo, pasi doktori normalisht nuk më la se pavarësisht se unë isha mirë, nuk mund të rija gjatë që të takoja njerëzit duke që të bëja kontrollin e Më pas trupit. parasysh, Po,